Kur ti na gati, veç na gati. Mirëmbrëma gjithëve, faleminderit shumë që keni ardhur në konferencën e lëvizjes vendose. Këtu do të flasim për zgjedhjet në Prishtinë. Ishte një rezultat I jashtëzakonshëm për lëvizjen tonë, ashtu siç edhe kemi kërkuar me fushatën jepi krah Prishtinës, mund të deklarojmë sot që kemi fituar bindshëm në komunën e Prishtinës, edhe në garën për kryetar, edhe në garën për kuvendin komunal. E para që dua të flas është për kuvendin komunal. Fushata jonë ka qenë e bazuar në faktin që kemi pas një koalicion bllokues në kuvendin komunal në vitin 2013. Lëvizja vendose kishte 16.000 vota dhe vetëm 10 asamblesë. Përkundër koalicioneve të cilat I kemi bërë me subjektet e tjera, 2 subjekte pak më që kanë qenë atër 18 dhe po deklaroj që ishin në koalicion në nivel qendror, 26 e bllokonin gati gjithmonë kuvendin komunal. Kësaj radhe me gëzimin më të madh mund të them se prej 16.000 votave për kuvendin komunal kemi arrit në 35.000 vota për kuvend, që do të thotë se prej 10 asamblesëve e kemi minimum dyfishuar numrin e asamblesëve, që do të thotë se tashmë lëvizja vendosje në kuvendin komunal Prishtinës është subjekti I parë me numrin më të madh të asamblesëve dhe ndoshta me po e them për të arritur shumicën prej 26 na nevojitën një numër shumë më I vogël se sa që kemi pas nevojë herën e kaluar. Kjo është ajo që e kemi kërkuar për mi dhënë krah Prishtinës. Dhe po ashtu në garën për kryetar mund të deklarojmë që jemi bindshëm të parët, kemi rrit numrin edhe nga zgjedhjet e 11 qershorit, sepse lëvizja I ka pas dikon 16.000 vota në 2013, 21.000 vota në 2014, me 11 qershor 40.000 vota si lëvizje dhe tani I kemi gati 42.000 vota për garën për kryetar dhe po e them edhe një herë, tash hym në garën për balotazh dhe duke marrë parasysh edhe diferencën që është mbi 10.000 vota, jemi të sigurt se po kompletohet fitoria në Prishtinë, edhe në garën për kryetar, edhe në garën për kuvendin komunal, sepse siç e thash në fillim, kjo është ajo që kemi kërkuar që t'i ipën krah Prishtinës. Unë shfrytëzoj rastin që të falenderoj nga zemra të gjithë votuesit në Prishtinë, pa marrë parasysh se për kënd ka votuar. Ishte një ditë e bukur për demokracinë, ashtu siç thash në mëngjes, që ta kemi një mbrëmje të bukur, për shkak se dolen në zgjedhje dikon rreth 89.000 votues që kemi marrë të dhënat e fundit nga KQZ-ja, që është një dalje rekorde në Prishtinë. I falenderoj edhe të gjithë kundër kandidatët e tjerë, të cilët po e them edhe një herë kanë bërë garë, edhe pse ne kemi dërguar disa ankesa posaçërisht për një garë të pandershme nga 2 subjekte politike sot posaçërisht me shpërndarje të ndryshme të fletushkave, por po e them se ato nuk e kanë deformuar rezultatin zgjedhor, sepse ashtu siç kemi pritur, vetëvendosja është e para në Prishtinë dhe Prishtina patjetër se do të mbetet me lëvizjen vetëvendosje. Falenderoj edhe gjithë aktivistët dhe vullnetarët, të cilët na mbështetën, shefin e shtabit Ylli Hoxha Zaran, shefin e shtabit Dardan Sejdiu, po e them për organizimin e një fushate të mrekullueshme. Vazhdojmë në 4 javët në vijim, kësaj radhe fushata do të jetë më e shkurtër, por ne besojmë që tani jemi edhe më afër, domethënë, kompletimit të asaj fitore për të cilën kemi folë, edhe në kuvendin komunal, edhe në garën për kryetar.
Pyetje? A keni prit diçka më shumë? A keni prit që kemi pas më shumë përqindje më të lartë? Shqipi, na kemi pas 40.000 vota në vitin 2011, që ka qenë, po e them, 2 herë gjysmë më shumë se që kemi marrë në vitin 2013. Ne kemi synu që së paku këto 40.000 vota t'i kemë, tash i kemë edhe më shumë se 40.000, po e them, ndoshta befasia e këtij rezultati është, kisha me thonë rezultati i kandidatit AKR-s Selim Pacollit, i cili ka marrë diku më duket se 9%, dhe po e them edhe një herë, përndryshe sa i përket votave tona, kemi synu t'i marrim së paku 40.000, ja kemi arrit rezultatit dhe synimit ton që kemi pas, gjithmonë ka qenë ditur se jemi 7 kandidat, dhe gara ka qenë që ato, të gjitha këto subjektet, posaçërisht këto që kanë qenë të interesuara na kanë bllokuar gjatë tërë kohës në Prishtinë, kanë qenë të interesuara të punojnë bashkë, domethënë që të na minimizojnë një votën, por nuk ja kanë arrit. Po e them edhe një herë, e kemi ruajtur dhe e kemi rrit votën e qershorit të vitit 2017 dhe tash ne jemi të bindur se me 19 nëntor do të ngambojmë. Faleminderit. Faleminderit shumë.